tek ai, vetëm tek Biden, dhe më vonë pasoj do të ketë kohë për të folur në lidhje me zonjën Harris etj etj. Nuk ka asnjë dyshim që ai do të mbështetë zonjën Harris. Kanë pasur gjithmonë një marrëdhënie shumë mirë. Në fakt, zonja Harris u evidentua se politikane në Shtetet e Bashkuara gjatë prezencisë së zotit Obama. Ishte ai që e solli atë në vëmendjen e për arenës politike kombëtare dhe mendoi që ai do të vazhdojë të jetë mbështetësi i saj. Po Obama thjesht është munduar dhe ka bërë të gjithë kohës për të qenë mbi palët, pra si ish president, për të mos mbështetur asnjën ose tjetrin dhe si një elder statesman, se çdo të thotë, pra mbi politikën edhe shkollat aty thjesht për këshill dhe për ndoshta për një udhëzim. E qartë, e thatë që në nisje, zoti Mema, që ishte pikërisht debati televiziv, mënyra se si u prezentua Biden që e fundosi atë dhe solli në këto zhvillime, sa sot ne diskutojmë tërheqjen e tij nga gara presidenciale. Në fakt të shumë analistë të jetës politike theksonin se kishte dyshime në radhët e demokratëve amerikan, pikërisht për mënyrën se si do të përfaqësohej Biden dhe ndaj ishte një debat që të themi i parakoshëm televiziv. A pritet të ketë një përballje mes kandidatës së re dhe rivalit Trump? Patjetër, në partitë kanë dakord për dy debate paraprakisht, ishte ai që shohë dhe një tjetër më besoj në tetor, nëse nuk gabon. Mendoj që në këto moment Partia Demokrate do të përpiqet për të shtuar të pak një debat më shumë, pra një në shtator dhe një në tetor, sepse ata mendojnë që në një skenë televizive, zonja Harris do tjetë më performanca e saj dhe kontrasti do tjetë më i dukshëm, se sa midis Biden dhe Trump. Kështu që mendoj që të ketë një përpjekje ndoshta për shtuar një debat më shumë. Nuk e dinë që ose Partia Republikane do të i bie dakord, sepse është duke fituar në çdo sondazh. Kështu që pse të rrezikosh diçka të mirë thjesht për temi për të përqepin partisë edhe që është duke humbur. Edhe shi në këtë kontekst mendoj që do të kemi debat interesant midis dy partive, nëse do të bien dakord për një debat më shumë ose jo. Po një të paktën një debat do të ketë. Dhe tjetë interesant për të parë, si shtash, sepse ajo që shumë njërez nuk i kushtonë vëmëndje, është që performanca e Zotit Biden, e Zotit Trump, ishte me të vërtetë skëte. Pra nuk ishte një performancë debati i ti, nuk ishte një debat, ishte të eshte një seri prononcimesh politike, për pas një bazë temi materiali real. Por që nuk ranë në papë për shkak të performancës së Biden nga nga tjetër? Pikërisht. Kjo është problemi dhe ishte frustrimi Bideni për të në që të gjohë se unë në aspektin substantiv përmbajtësor isha në regull dhe gjohënë se shfarë ta Trump. Por njerëzit nuk po gjykoni atë, sepse po gjykoni gjëndjen shëndetësore dhe mendore të prezidentit aktual. Dhe kjo është më problematike për ta. Por të njerëzit vëmëndet do të kushtohet e zotë Trump, prononcimit dhe ti, komentet dhe ti, argumentet dhe ti, dhe aje ka të reguar që ka të pa mundur për të moderuar tonin e ti. E bën për disa minuta dhe pastaj nuk ngacmohet dhe ka të pamundur për të rezistuar temi kapërcimin dhe kalimin në një retorik pak më të ashpër politike në një moment ku sidomos pas atentatit ndaj tij kemi nevojë për një shtensionim të politikës, kemi nevojë për një pajtim tani kombëtar dhe fatkeqësisht ai këtë nuk din ta bëj. Të shikojmë nëse ka akoma kohë. Pra mund të mësojë nga kaluara dhe ndoshta kandidatura e zonjës Harris do ta detyrojë të bëjë diçka të tillë, por le të shikojmë çfarë ndodh. Dhe aktualisht si parashikohet mbështetja? Ka një sondazh, pra pas përballjes televizive, tërheqjes së Biden, atentatit të Trump. Sondazhet janë ato që kanë qenë deri tani, nuk kemi sondazh të menjëhershëm se këto janë zhvillime të fundit, por në bazë të çdo sondazhi zoti Trump vazhdon të kryesoj zonjën Harris. Thash, zonja Harris nuk është se ka qenë një kandidate që ka lënë një impakt, ose edhe një zëvendës prezidenti që ka lënë një impakt. Të herë zëvendës prezidenti është shumë problematika, shumë e vështirë për ta bërë si punë, por ajo ka qenë shumë jo efikase në punën e saj. Pra ju dha dosja e imigracionit, që është një çështje shumë e rëndë, edhe shumë e rëndësishme dhe ajo nuk bëri asnjë gjë. Pra nuk bëri asgjë. Mendoj që ka shkuar në kufi vetëm një herë dhe nuk ka asnjë lloj iniciative nga ana e saj për të përpjekur për të zgjidhur problemin. Pra, ishin 3 ose 4 dosje të rëndësishme politike që i besuan asaj, dhe ajo nuk zgjidhi asnjërin prej tyre. Pra, kjo është trashëgimia e saj. Prandaj them që është një kandidate që për mua është e dobët, është një kandidate problematike, ka persona të tjerë, por le të shikojmë çfarë ndodh, sepse nga një anë është një kandidate historike, që do thotë që ajo të ketë mundësi për tërhequr mbështetjen dhe bazën e Partisë Demokrate, dhe ndoshta duke sillur pranë saj një zëvendës president ose nga Pennsylvania, ose nga Michigani, ose nga Kentucky, që janë vende që domosdoshmërisht duhen fituar nga demokratët,
ndoshta ajo pastaj mund të balancojë dhe ekuilibrojë biletën tani prezenciale të Partisë Demokrate. Por gjithçka ka emra që po diskutohen për zëvendës president? Për kandidat gjithmonë. Po, apo është herët? Emra që ishin, jo, ka, sigurisht ajo është besoj konventa është pas 2-3 javë nëse nuk gabon, ose një muaj, mendoj që ajo për të konsoliduar mbështetjen e saj dhe për të shkuar në konvent e kompletuar si kandidaturë, është në diskutime me disa persona dhe janë pikërisht këto guvernatorë nga këto vende të Pensilvanisë, si Shapiro ose në Kentucky, që është Bashir, kemi një senator nga Arizona, Mark Kelly, që ka qenë astronaut. Këta janë persona meshkuj të bardhë që një farë mënyrë ekuilibrojnë në aspektin e identitetit të biletës dhe tërheqin ndoshta edhe një pjesë popullsisë që nëse kemi një biletë radikale prezidenciale, ndoshta nuk i bashkohen dhe nuk e mbështesin atë, por duke pasur ndoshta një politikan të qendrës, ata mund të ndjehen pak më mirë për këtë kandidaturë. Pra kjo është ajo që duhet të parë. Është qartë. Përtej analizimit të cilësive që kanë kandidatët, po ashtu edhe ndikimit të rrethanave aktuale në performancën e secilit prej tyre, ju kë prisni apo kë parashikoni të jetë fitues? Midis Trump dhe Harris? Në këtë fazë jemi sot. Nuk e di. Unë pres në atëherë. Nëse me pyet për sot, tu ku jemi sot, nëse votimet bëhet sot, unë mendoj që zotë Trump fiton. Dhe ndoshta, e kam thënë këtë ndeshë më parë, mendoj që nxitja kryesore për zëvendësimin e zotit Biden nuk ishte mbajtja ose fitoria e garës prezidenciale, por ishte ruajtja e shumicës në Senat dhe rimarrja e shumicës në Kongres. Pra, në rrethat aktuale, ku kishin të bëjnë me këto kushte ekonomike, çështje imigracioni, çështje politike të jashtme dhe brendshme, dhe sidomos pas asaj performancë dhe debatet nga ana e zotit Biden, dhe pas atentatit nga zoti Trump, reagimi i demokratëve ishte që ne kemi të humbur zgjedhjet prezidenciale, por do të bëjmë të pamundurën për të mbajtur pranesh Senatin dhe Kongresin. Dhe e panë si zgjedhjen më të mirë dhe zgjidhja e vetme për të është largimi i Zotit Biden dhe ardhja e kujdo demokrati në krye të biletës prezidenciale, sepse edhe një tjetër qëllimi kryesor nuk ishte përfituar atë, por për të fituar shtëpinë e ulët dhe dhomën e ulët dhe Senatin. Në këtë kontekst unë vazhdoj të mendoj që Zoti Trump është i favorizuar për të fituar zgjedhjet, por nga tani deri në nëntor është një periudhë e stërgjatë. Mendoni se ku ishim para një muaji dhe ku jemi sot. Kemi dhe 3 muaj të tjera, mendojnë sa shumë gjëra mund të ndodhë në këtë 3 muaj. Dhe ka gjithmonë një surprizë elektorit në politikat amerikane, në zgjedhjet prezidenciale, kështu që të shkojmë se cilat do të jetë surpriza e elektorit që ndryshon komplet dinamikat e zgjedhjeve. Zoti Mema, shumë kënaqësi të kishim në këtë komunikim. Faleminderit ju. Mirë, të nderuar televizionistë, ne kemi pritur në fund të emisionit për ditën e sotme. Ishim në një transmetim të drejtë për drejtë prej afro 3 orësh, duke përcjellë zhvillimet kryesore, por përmes analizës së të ftuarve në studio, u ndalëm tek çështja e 20 janarit, tashmë nën hetim nga prokuroria e posaçme, një javë pasi ka regjistruar edhe procedimin penal pas vendimit të gjykatës së lartë që urdhëroi SPAK, e në fakt një vendim që erdhi pak kohë pas vendimit të gjykatës europiane të drejtave të njerëzit që e cilsoi krim shtetror, të afërmit e të ndjerit Alek Snika, bashkëshortja dhe xhaxha i tij kanë qenë sot në ambientet e prokurorisë së posaçme ku për disa orë kanë dëshmuar, janë marrë në pyetje në lidhje edhe me kallëzimin që kanë bërë. Ata pretendojnë se kanë edhe një video regjistrim, audio regjistrim më sakt, ku sipas tyre përfshihen zyrtarë të lartë të qeverisë në ato kohë deri në nivel të ish ministrit të brendshëm Basha dhe ish kryeministrit Berisha. Gjithsesi çështja është tashmë nën hetim nga SPAK, jemi ndalur edhe tek zhvillimet e tjera, veçanërisht ato që kanë të bëjnë me gjykatën dhe prokurorinë e posaçme, por edhe zhvillimet kryesore politike të enten dhe të premten. Pritet të jetë një seancë maratone gjatë ditës së sotme, deputeti socialist Çuçi bëri me dije se synojnë të kalojnë edhe ndryshimet në kodin zgjedhor. Ndryshime shumë të diskutuara, partitë e vogla
kanë kërkuar disa ndryshime thelbësore që prekin edhe zonat zgjedhore, por që duket se partitë e mëdha, Partia Demokratike dhe Socialiste, nuk e kanë në synim. Dhe çështjet e tjera që po diskutohen dhe kërkohen janë ato që lidhen me dy vendime të gjykatës kushtetuese, pikërisht vota e diasporës dhe nga ana tjetër lista 100% të hapura. Mbetet për të parë se çfarë do të dakordsojnë dy subjektet e mëdha e nëse do të kemi edhe një votim përpara se të mbyllet ky sesion e të marrin pushimet e gjata deputetët. Mirë, faleminderit që na ndoqët, ne do të shihemi nesër në të njëjtën orë. Deri atëherë, kalofshi bukur.